Pasurit që vin nga afera kriminale nga grupe që kanë vepruar ndërmjet Zvicrës dhe Shqipërisë do të jenë tashmë objekti operacioneve të përbashkëta me strukturave antikrim të dy vendeve. Ato do të zbulohen dhe blokohen fal vendosjes së një bashkëpunimi mbështetur në marrëveshje qeveritare. Ministri i Brendshëm Sokol Oldashi dhe ministri zviceran për policinë dhe drejtsinë Christophe Bloche kanë nënshkruar një marrëveshje mbi bashkëpunim policor në luftë kundër krimit. Ministri Oldashi e ka cilësuar si mjaft të rëndësishëm marrëveshjen e nënshkruar, duke qenë njëkohësisht ky dokument dhe akti i parë i nënshkruar prej tij për zyrtarizim të bashkëpunimit me struktura homologe. Është gjithashtu një besoj një hap cilësor në kuadrin e bashkëpunimit bilateral dhe ndërkombëtar të policisë së shtetit shqiptar për të i dhënë dimensionit luftës kundër krimit atë dimension që i duhet për atë bashkëpunimit jo vetëm rajonal, por ndërkombëtar, pasi duhet në të njëjtën mënyrë të përgjigjemi lidhjeve ndërkombëtare të krimit. Marrëveshja përcakton bashkëpunim në fushat e shkëmbimit të informacionit, koordinim operacional, krim grupesh të përbashkëta të punës dhe trajnime profesionale. Në nënshkrim i marrëveshjes mes Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Këshillit Federal të Konfederatës Zvicerane, dëshmon besim reciprok mes dy palëve për bashkëveprim për strukturat të sigurisë dhe antikrimit.